Tom Doshi bën lëvizjen e papritur ende për dalë rezultati zgjedhjeve. Tom Doshi, kryetari i Partisë Socialdemokrate dhe kandidat për deputet në zgjedhjet e së dielës, ka dhënë dorëheqjen si deputet, por edhe si kandidat në zgjedhjet e 25 prillit. Mësohet se kërkesën e tij e ka dorëzuar në KQZ, ku i kërkon këtij institucioni ta zëvendësojë sipas ligjit nëse dorëheqja është e pa revokueshme. Unë në shkruaj Tom Doshi me vullnetin tim të lirë dhe të plot, deklaroj se në datën 26 prill jap dorëheqjen e pa revokueshme nga mandati im si deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Deklaroj se sot në datë 26 prill jap dorëheqjen nga mandati im si deputet i fituar pas zgjedhjeve të 25 prillit 2021 dhe jap dorëheqjen nga lista shumëemërore kandidatëve për deputet të Partisë Socialdemokrate për zgjedhjet për Kuvendin e Shqipërisë të datës 25 prill. I kërkoj KQZ-s të bëjë zëvendësimin tim si deputet sipas parashikimeve të Kodit Zgjedhor. Sa më sipër është në përputhje me vullnetin tim të lirë dhe të plot. Dhe nuk kam sot në datën 26 prill dhe asnjë pretendim me vendimin e KQZ, sipas të cilit mandati mi kalon kandidati tjetër sipas parashikimeve të Kodit Zgjedhor. Kjo dorëheqje është e parevokueshme, shkruan Tom Doshi. Edhe pse dorëheqja është e parevokueshme, ai nuk ka sqaruar arsyet e tij. Ambasadorja Jurikim disa herë ka përmendur emrin e Tom Doshit si një person të cilit i është ndaluar hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që në vitin 2018 për shkak se i është i përfshirë në korrupsion të nivelit lartë. Kjo nuk e ka penguar Tom Doshin të përfshihej në listat për deputet të Partisë Socialdemokrate, nga ku tashmë ka dhënë edhe dorëheqjen.